janë konsumuar, por ne jemi të prirur që të përmendim këto ngjarje të mëdha tragjike që kanë mbetur në Po ajo që shoqëron punën e qeverisë, ja, patjetër që janë ja. Sepse ato jari. kanë bilanc patjetër. Tragjik pra. Patjetër. Se ajo na bën që të jemi ne më të ndjeshëm për të kujtuar pastaj është për tjikuj... pas të kujtuar. Por që ka si Dhe janë çështje, dhe çështjet besoj që janë janë në radhë. Mhm. Mm ë -hmm. Ne sigurisht që jemi në minutat e fundit kam përshtypjen. ë uh, Bamir Topi si ish presidenti i vendit. ë uh, i ruan marrëdhëniet me kolegët që kanë pasur të njëjtën detyrë, konsultoheni uh, për gjithçka ndodh në këtë vend, ndani mendime për shembull me president Mejdanin, me president Mojsiun, ne kemi parë që i një bërë hera herës bashkë. Kemi bashkë, herën bashkë në mënyrë të veçantë me president Mojsiun. Mm -hmm. Me president Mojsiun, përveç asaj që nga ka lidhur në ushtrimin e dëtyrës, mm -hmm. ne jemi shumë iqë. Pra, dikton nevoja gjithmonë për të, për të takuar dhe kur nuk diskutohet për politikë. Pra, Unë kam atë stimën time, respektin, ma dje, edhe pse në diferencë moshe, unë e kam konsideruar gjithmonë më halë e li, se kemi qenë, pra ka qenë një figur e dashu për mua, dhe vazhdo në tjetë e tjetë. Jaj. Një mm. figur e respektuar dhe ndje mirë, naturisht edhe me profesor Mejdanin, që është, është pa tjetë, një figur, që unë jo thjesht si president, por edhe si figurë akademike, na ka lidhur edhe puna herë mbas here kur kur mëshim me mbrojtjen e titujve shkencore, kemi kështu që ruaj respekt. Mm. Dhe ndje e mirë në shogjërinë e tyre kur vjen në rasti. Çfarë? Patjetër në këtë proces të gjatë duhet të jemi realist. Njeriu ka miq që konservohen në mënyrë natyrale ka dhe njerës pastaj që koa i selekton duke kuptuar më vonë që kanë qenë më shumë njerës të, të interesit politik se sa, se njerës të cilët e kanë bajtur shëqërin në mënër naturale. Mm -hmm. Kjo është seleksion i koës, kjo ndodhë, jo thjesht tek politika, ndodhë kudo. Po, është eh? pr procesi pashmonshëm. Pra, është procesi pashmonshëm. Uh, Ndërko, mish, nga partia demokratike, Keni apo i ka eliminuar gjithë koha? Shiko, janë disa të cilët të unë nuk mund të them që janë miqë, por janë njërës shumë civil. Pse? Miqë. Si, Kënë të moni si, një kate, si, një diskutim, një dharje mendimesh. Dhe të thushë si e verifikon. Pa. Janë një pjesë që mërëdhënjet, mërëdhënjet acidë. Mhm. Mm Por brenda atyre ka njerëz të cilët në kuptimin e vërtetë fjalës janë njerëz uh, që kanë qytetari, që dinë të komunikojnë pavarësisht se si mund të komentohet për shembull një takim i filanit me filan. Po. Oh. Dhe më jep më kënaqësi sepse këta njerëz konstatoj tek këta njerëz që kanë një lloj autonomie. pa ato njerëz pastaj që i diktojnë marrëdhëniet se si do të perceptojë kryetari ato pastaj nuk kanë asnjë vlerë për mua. Keni pasur ndonjë ofertë politike gjithë këto vite? Nuk i kam lënë rast për të bërë ofertë sepse gjithmonë jam deklaruar në mënyrë në konstante që nuk kam asnjë lloj interesi. Do flas nga të gjithë krahat, ëh. Dhe që un kam qenë i qartë. Kam qenë i qartë bile duke i thonë publikisht që nuk jam pjesë e tregut politik. Pra mos konsideroni as një lojë interesi. Po mirë, me gjithë këta që janë në treg aktualisht ju keni bashkëpunuar tani, dikur ndaj Tani un, un patjetër i kam bashkëpunuar me, me, disa për shembull edhe pse kanë qenë të Partisë Socialiste, un kam qenë në funksionin e kryetarit të grupit PD-s. Ishte nevojë e komunikimit qytetar dhe për zgjidhur mjaft çështje. Midis kryetarëve të grupeve. <coughs> me ato marrëdhëniet nga i pari tek i fundi, un i kam i ka marrëdhën e të mirën shumë edhe sot. Duaj ja i don më era, ju ai apo edhe më era, por Për kush shumbu? kush ka qenë Duhe nga zonja Leskaja, nga zoti Malaj, zoti Majko, zoti Blushi, zoti Ruci, të gjithë to kanë qenë. Po me kryeministrin keni komunikim? Ja. Ja, nuk kam komunikim. S'kam komunikim. Mm mhm. po. Skam. <laughs> ske, okay. Këtë ja thas nuk po të pyes se ske edhe ske. Nuk keni ambicie për t'u rikthyer politikës aktive? Jo. Shiko, të them që un jash jam jash interesit politikës. Se nuk janë vetëm këta rruga për t'u rikthyer politikës aktive. Shiko, po të themi gjë sepse jemi në fund të, mm -hmm. të bisedës me shumë sinqeritet. Un kam ndërprer karrierën time akademike me shumë dhimbje ma besoni këtë që ju them, dhe kam qenë në dilemën nëse duhet të pranoj të futem në parlament në 96-ën apo të vazhdoj karrierën. Ka qenë një dilem gati gati 50-50%. Mhm. Mm -hmm. U futa në politikë dhe pastaj qëndrova në politikë, duke lënë pas një karrierë akademike. Un kur flas për politikën, uh flas tashmë mbi bazën e një jo vetëm vullneti, dëshire, po edhe edhe eksperience. Mhm. Mm -hmm. të gjatë. Të them që nuk e pëlqej politikën, s'u mund ta them kurr. Por a janë këto kushtet që ti mund të futesh në loj, se nga herë politika të të jep premion, por edhe të të dëmton. Kur ti futesh dhe hakun tënd ta të hanë të, të tjerët. Pra, do të thotë që nëse do të kishte rregulla loje, sigurisht do ipsha çdo lloj kontributi për këtë vend. Kam zgjedhur të jetoj në këtë vend. Ndonse kam pasur si akademik, kam pasur oferta të jesh zakonshme shumë e shumë vite për para. Fakti kam zjedhur i të jetojnë këtë vënd, pa të jetë do, do, do japë shdollë i kontributi. A e japë duke dhënë një opinion, a e japë publikisht duke dhënë një mesaj, Por, a janë kushtet? Nuk janë kushtet. Ka vetëm bryla, ka vetëm uh, interesa shumë të ngusht atë, atyre që përpilojnë listat. Dhe në fund fare, ti futesh në presën e partive politike, atyre të dyave, që kontrollojnë votën e shqiptarëve. Në këto kushte, së më kam betur gjë tjetër që publikisht unë të inkurajoj nevojën e suksesit të partive të reja. I shofë matë mirim admirim, ka të bëj shumë mënyra se si do të administrojnë këte moment. Po vazhduan të vedhëm, nuk kanë sukses në mënyrë probabile, po e shfridzuan të... Mirë, këte, të po të ketë, po të ketë atërë, nështë ka shansë. Tani, unë nuk mund të ridot, mm. pa komentuar edhe diçka shka. Shumë uh, të parëndësishme, o? se nuk do flasin vetëm për gjëra me rëndësi. Po, po. Ju u mbani mend edhe jeni bër, po themi një batutë kryesore në këtë vend, prej vitesh me radh për këto syze i shkojnë formatit tim. Po sa i re batutë, pse pjesh batutë? Pse u bë batutë kjo? Pse u bë me me, me ku ti un? Nuk do të them sepse të gjithë kur Marë një palë syze, sigurisht që bazuar në formatin, të shkojnë formatit të gjithë pa, të isha, e cilit. Ishtë atjesht një batut, një batutë që Mirë, bukur ka mbetur. Po ka qenë një batutë shumë shumë shumë, shumë natyrale, erdhi e çastit, kështu ekstempora quhen këto çastit. Dhe mbeti u fut u bë meme, kupto. A syze fare të thjesht, fare me, me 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 një skelet kauçuku janë ato. e rëndësishme ishte që <laughs> po batutë ishte tonin batut. në formatin tuaj. Kur ma kanë thonë brapa sepse unë nuk shikoj Keni a, qeshur besoj sa herë që kjo po, batutë po, natyrisht, O, oh, e përdorin e përdorin, një shkon formatit ti, më se diketim, thonë mu, jo, në thash nuk e di. Kjo ka qenë në vërtetë. Ndërko, në shtetë e bashkuarat Amerikës zjenë situata, sepse aty vendoset për kreun e rritë të shtëpisë të bardë, ne të ndërruar shikues do të kemi të inten mbrëma një hapsirë të dedikuar në pritje edhe të daljes rezultatit final aty, kështu që në ndishni, por për se të ambyllja një koment të shkurëtër bëni tifo mes Kamala Harris, Donald Trump, Nuk për është. te i kësaj, cili për i tyre do të nga konvenonte më shumë nëse do të zgjidej? Shikon, në, në presidencën kam ushtruarë unë, mm -hmm. nga viti 2007 dhe në viti 2012, kam kaluar në përmjet të dy presidentve, Njëri ishte republikan, pa. George Bush, i riu, dhe presidenti Obama. Obama më pas, po. Pa. Por kam pas edhe shancin që të takoj pes president të shtetit bashkuar në okazionet të ndryshme ndonë. Ajo <coughs> që kam konstatuar është që në marrëdhëniet e gjeopolitike në marrëdhëniet miqësore, në marrëdhëniet e respektit. Unë nuk shoh ndryshim mes tyre. Mes tyre. Pra, ata janë burrat të më mëdhej, sepse janë burrat e një vëndit të madh, vendi më i fuqishëm në botë, që qëndron mbi ta. Dhe dhe duhet të them këte që ata janë për mua njerëzit më të fuqishëm edhe njerëzit më të thjeshtë dhe në raport me Shqipërinë kanë qenë gjithmonë shumë i nuk arriti daloj, dalloj dot. Kështu që kam besimin cili do në marrëdhënësi e Shqipërinë do të jenë ata që kanë qenë gjithmonë. Ëh. Kë kjo është mendimi im, pa u futur pastaj në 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 preferenca. Po një parashikim edhe pse janë aty aty, aty kok më kok në këtë garë. Po tashi duhet të, të alem aty që janë terren atë që raportojnë un un. Jo, një mendim unë, se meqense nuk, nuk po i ndan atë kursh Unë jetë në jetën time Kam shumë... në jetën time s'kam vën s'kam vën asnjëherë asnjë as bast sportiv. Okej, okay, mirë, më mirë. Kjo është Kruja kjo është cilësi e mirë. Jo, ja, se... nuk vlen asnjëherë. Mund edhe ta teprosh, kështu që nuk Ja, nuk mund të jap. është e mirë. Nuk Okej, okay, ne mbyllim këtu këtë intervistë, te kisha shumë kënaqësi. <clears throat> unë gjithashtu dhe më lejoni t'ju t'ju vlerësoj sepse keni bërë një intervistë ndryshe nga shumë intervista të tjera sportive. Sportive. Por uh, duke u shmangur në një farë mënyrë dhe formatit të uh, pyetjeve stereotipike. Kështu te... që Kështu që, kështu që se kruge... kjo studio i shkon formatit tim. <laughs> <laughs> e mbylli me këtë? <laughs> e mbylli me këtë, shumë bukur. Nderuar miq, natë mirë.